erdhëm prap në skin, po tash jo të vetëm. Me një personar që këtë rrugën deri në bugë ka folë vesh për muzikë. Jo, më qo. Mirë se na erdhë të ishtë. Mirë se ju gjitha. Qysh po do këtë pazopi? Super. Shumë mirë e këmë po dhe ma herët në internet. Shumë ka pëlqyë. Zhe, WhatsApp-i është i po me dhe në Francë, falim dirit. Po po gjithë qyrë. Për ju lutem, s'ki qarë për në qyrë. Ka kritime edhe nga Francë. Po po gjithë qyrë. Vishune 5, për meja. A të jam dhe e të parin është të në mezorë me të këqyrë këto, se s'ka qarë, se po. E ma ndi kërë është të në edhe një 5 tjerë me në këqyrë, që është të po? Jo, thash vish për meja 5. Po dhe? Po dhe, Vec vetë e këshirë 5 herë. Po da? A, te, ju lutem. Dijet ajo, pak bile ko kam 5. Jo, seriosisht shumë... Shumë dzirë. E kum di që ki me bu edhe ma herët, po... Po më nëjmë... Pa të ka ndu diqka... Se ta kom lodhë kryt me këtë emision. Këzja! Jo, vec super, super, shumë mirë. Qa u bo? Qa ta shamë e shkut është? Hajtë, aje, krytëm intervjusën. Po, hajtë, hajtë, shihëm, hajtë. Kalo është mirë, hajtë. Hajtë, ndiri që i edhe pi Franci, natën e mirë. Kalo është i dirë. Nejse, vishë të vishë ka... Butë që atje. Me të kalëzu. Milot, ti projektin e fundit që e ki pru këto me spot? Badi Avgjin. Badi Avgjia. Se se ku marrë aspo, mje me qitë kështu hitë se... Jo, më me qitë vetën ku. Po dhe. Se unë jam spot të Milotit, më ka shti me zërë me shku. Jo, vëlla, unë më kemë nëzë supras me shku, në zbita. Për e që ashtu thotë, se. Po. Jo, po edhe më kujtot një incident që nga ka ndodhë në spot, gjatë gjirimit, në kafe të vogël me ty. Të kujtot ma si së të komitë që atë detë. A, që të ka bërë kofja në iso? Po pak, një pika, e ke pa pak, kur gjo jetë. Të e gjiru spotin, që a e s'kena fillem ku jena që i qesu në sene pi në flok, edhe kom pas kafe në ndorë, që ta shu dufke me bo stilja pa lidhe, edhe që shumë ku të pi kafe në kjo, Miloti, ha, bum, në kafe, ajo kafeja kitë komplet. A, në ashtë s'ka lidhe. Falë dhe që është të kom pjesë e spotit. Ma kreativë. E po, interesant. Badi Avgjia u lansu disa mui ma herët. Edhe krejt e dim që ti jeta në Francë. A me në bëshë po thu krejt e dim që i Badi Avgjia. A për Badi Avgjia jo s'ka diskutim. A i Badi Avgjia? Po qysh muna mu kumë Badi Avgjia kur mirë në me diska. Po qysh t'lim një ideja? Po jëm Badi Avgjia, jëm pak si kejt shtartë jëm Badi Avgjia. Po më kalim një ideja pe inspirimi, pe tjerëve ma shumë. Po më në edhe pe vetës pak normal se gjëtë është ti dhe vetëm. Edhe në najena dhe qka do që të fulli është ti dhe vetën, në isma për vetët edhe në shumitëse në komë dhe e gjoj vetën ka njerë kështu, a bëdin dhe sen e thëmë ue. Kërkëma qësi? Po, ka njerë jëmë Badi Avgji, po, po mëne, jëmë. Edhe me pritu? Edhe pritoj, po i kom momentet kur pritoj seriozisht, kështu. Edhe ke pritu me klikon, dhe më ndej edhe ke lonë në sësë. Po, qa. Po e kemi platë të ajo pritisa e lja spotin me një minutë e lja spoti u kry, që ka pritu. Edhe vishon edhe... Komenti ma i miro në qatë, po mënejmë YouTube atë, një unë që e shkërmë atë, kur për që atë kejtë spotin ala i. Që ka kutu dhe s'ka lidhe. Falë. Na jena edhe Badi Avgjia edhe po pritoj edhe shumë kanë këtu e kanë atë pjesën ma interesante që ra tekste. Po. Edhe krejt fansat e tu. Interesant ko ka me thonë fansat e tu. Se që më su, krejt njerës që dojnë ty, krejt dojnë përshka teksteve që i ki shumë interesant. Edhe i ma që i thonë këta repirat apden, unë jam underground njeri. Jebe, po dhe që ashtu është edhe jem pakit se, po mëne që ajo pakit sa i e për anësi ma shumë edhe ma i hinë fillit me ngu tekstin. E dikush e ngonë muzikën vish për qef, abden, vish sa mja mush veshin, pak, abden. Me zhurë. Po, e dikush ka qef një me një qa po thëmë, se abden tekst, dikush e këshyrë tekstin, dikush e këshyrë anën muzikale. Jo, po është e vërtej që tekstit tje e ma shumë rëndësi që sa që sanëve tjera. Ti je këtu në skin të na që nja, shka tu kam bodi i tash, ma shumë se 10 vjetë. Po, dhe një, po. 12-13. Po, më në ju marë në muzikë shumë atë, po kështu në skinë të aman një mdollë që atërë. Atërë më të ke posë dhe një kongë me vë? Kom posë vë, u konë Azim Jezalika, u konë Super Mario, u konë shumë njërësitët. Po dhe jënë konë këtë do të sisane që i kanë qitë jashtë njerëzit që në që shqipop, a vëdhenë se kam pritë që atë për onën. E hop, jënë konë sanët e porat mija. Voja u konë në kështu? Voja është njëna për i kongëve, ma... Ma vë, në krejtë. Ma voja për vojave. A, qka jetu bu, tash... Qëtë i sobën?
A je mirë, që akoha të re? A u ljodhe? Ka fak. Ane. Ane, okej, falim derit. Ta është ka të re, po më nëri ta është se gjithë së mojën e menaj, pa buti që ka bilim vetë njëherë. Ta është jena të ushtru me 4 muzicarë tjerë, edhe na të ushtru live ka më konë jazz hip-hop. Dhe më thonë kitë me instrumente me kitë ka më kumë live dhe kena me majtë një nej nëse muj me cikë të mërkurën me dhejtin në ditën atë kena me majtë një nej edhe masa një ka më kumë në ashtalet të shtunën në verë në dimër që u qelë stash një të sheshe që aty që i përshëndesë për në knosin me ato venat në zeta edhe masa një ka me pasë edhe një një gjizim kështu në studio një gjizim që ka më lansu në televizor. E jena të dosh me bu qëtu një farë projekti, dhe me thonë live kam kënë këtë. Dhe me thonë për Francës veç për këtë s'pas ke ardhë? Jo, jo. Pak vizorit, pak për qefit. Për ven, për... Për atë dhej. Për atë dhej, për... Mu inspiru. Si Ismail Qadarej... Si të vjen këtu të na inspiroz këj për tekstet... Po, si të shkoj atje shkruje dhe qëtu. Jo, po, në Francë, ku mu inspiru në Francë, kër isha këtë mirë, këtë në regull, kër gjo kesh, Për një me e për më buna nërvëzë. A të thashe nërë që Kosova ma lezet, a të thashe? Që Kosova ma lezet, kaj mago. Se dëni ju halo. Se dëni ju halo, pa dolli ashtë. Pa dolli, a që dëni ashtë. Ka shko të ju Francë, një në njëve këto, ishë më stanin. Ti e përmen edhe që kime qenë në ditë e natë, edhe kur ki qenë njëre në kalu me këto, ki majtë bejgi shumë qështu net muzikore. Sa është shtirë ose edhe sa ka interesim. Që kjo se zakonirësht të reperat nuk ishojmë na të kënu. Jo. Qështu dhe mos live me kënu hecec. Me bore këtura live është... Baj, nashta koma pak interesim se s'jam su nashta njerëzit. Po ka njerëz që duen me t'ngu vinë edhe t'herën e fundit kërë e këna bo, në ditë natë u konë shumë mirë. U konë shumë një fanë atmosferë e në gratë. Po me s'ka posë ku me ditë qëso shumë njerëz, po qaj venë u konë i mështë edhe... Dëqysh ata njerëz që janë konë që aty i kanë ditë senet edhe kanë kënu me mua. Jo në dogjirime në YouTube që i këna qitë, e shumë të smutu po. Edhe në shkollë të maqë me majshë muzikë. Edhe në shkollë të maqë me që jenë në fundë, në shkollë të maqë me ju më kom pak ma. Edhe përfundoj karjera. Përfundoj që aty thash po ikis. I kam Francës po moj mo. S'po di, ja u konë rakija, e sa nështë. Ja, e miru konë atë nashë. Ja, miru konë, ja, super u konë. Miru konë. Dhe shpak, se unë e përdu me vetë diska starë, se unë mytët me vetë. Po e kom dosë, vesi. Po e kom dosë. Po dhe po hajde si zonë. Qami mu. Ska kushe nojë. Me vjetë jena mundu me nolës, badnova. Badnova? Jo në qaj, po më nona dysysh pos... Ja, ty janë grej flokë, su që qaj këna bote. Po dhe vetë që pak naltë, s'pas në ty më janë grej dhe mirë. Po më abre. Qërë vrejnë, apë të herën gjiblet mundu. Ati po shijet që s'jeni të kujdes shumë për. Falim dire ta. Ko përse. Pa përse nga ta. Kryes. Ma pagu ma sa një taksin kur të në shku. U kryes. Po. Qka më në shku nga thonë dhe qka për ta tritë, se kena folë shumë shpesh edhe rrugës deri në bogë në ke folë vesh për tritë, so pas... Për tri? Për tritë. Për repera tri a muzikë në përgjësi. Për repera të rinjë. Se unë dyqysh i këshyri kejtë në muzikësartë në përgjësi, si këshyri veç repera, se... Unë si jam veç reper, po mëni, mas pak ti më vaki jam reper. Po, muzika në përgjësi tritë që bojnë, kosh... Dhe i stash ka posë shumë pak hapsin për tritë. Dhe i shdosh me posë ma shumë interesim, se ka shumë talenta të rritë, dhe ka shumë... I shdosh mu marrë me ta. Edhe problemi këto që... Unë e di pi vetës punisma, që unë e këtë vetë ju mundu mi bu senet, a bedin se s'ka posë. E këtu që ajo më ngënë që do të dikush më marrë me ty. Ti dyqysh e ki talentin e din me shkruj, se din me repovatë, se me kënu. Ama s'ka kush që mirët me ty e du shketë me bu, për shumë spotin me bu vetë, tekstit, me njëgjizu, me njëgjit parët për ato, me dhe. E ko gjafë shtirë. E ta është spodit, ta është pa u bu, pa këbëm, pa e posë, këdi. Pa e posë të diska. A vdhen pa e posë, dojë në najsanës. Po dhe, unë ju mundu me gjithë dy dojë, po së... Po dojë, e asë po të njohin. Ju me të ma gjallarë. Mi gjallarë. Mi gjallarë. Që të ahup njëra, në shkallidhe, shkallidhe. Mos të harroj me cekni me, që Irma më kanë një shumë, po për këtë klipët që i kumboj e për një me, se zirë, s'po të amoj, po e kumë përmen. Që dhe Astrida edhe në femdajmë që të kumë përmen një qinë herë, të kumë thonë që Irma më kanë një shumë, edhe se rezirë, po
këtë të vyni që asë i parështymi, jo, bëdën... Se da të përështymi... Aha, unë e shpër që së qedë na... A, ta të poltash? Se speciali... Së farë me ndoni Irmë për te istë punë? A, unë e kom kalëzu mëqe. I ka kjo punë një asat, 2-3 vjetë, kur e kom kalëzu për ertë parë, a? Ma dhe e kom dhonu në menimin tam për te istë punë. Tu i e prapë, a, që ta është përshqikus që s'kam po para 2 vjetëve... Unë e këngëtartë, kitë komplet artistat, unë i ndajnë dy. Është këngëtar, reper, avdën, kënën bën, edhe artist. Tash, kjo ka një dalim shumë të madhe artisti me këngëtari. Për mu, Miloti është artist, se bën art. I ka... Janë isi mësë mërti, e këte mësë qërë. Komplimente mësë mërti. Super. Për publikun, jo për shokë që e kam, për publikun Miloti është artist. Edhe janë këngëtar që bojnë muzikë, komerciale, bojnë muzikë me na knash neve në diskosene, po Milotin e kom artist. Artist. Është art. Nuk ka muzikë që e nga në diskotekë ose që kësen me to, po është një realitet. Po dhe që është, që ajo është edhe ajtë dalimi ku nësë bëj muzikë komerciale, në bëdën për me më rriqë atë parë. Kuptuar. E në Francë, a jetë të bëna i sana, a jetë të këshirë me bëna i sana? Jo, në Francë, ja. Nuk bëj, në Francë veç shkruj. Veç shkruj? E, a kina ide, bila t'jem janë njësë diçka... Ja, një aralonë. Me dojnë farë stroma e si në fore? Ja, ma që kush është e? Qashtaj. Mire që s'po gjerë. Jo, jo, s'po më nëjë, s'ko menu kështu në ajsanë, se ko gjo fëtirë, se mas pari gjuha. Unë e gjuhën e di, po që shkryjt shep, unë e nuk mëj me shkryjt franzirët, ose me munu mi përkëthy sanë, atjo, ko gjo problem. Je munu, po s'ka dojnë kërqysh, kështë që e këm leunë. Suali dhe është tina me zërna, kam i qitë këngë, ti koha shumë do këngë, një ona për tyna më përqenë shumë, po kur njëtë nuk e di tekst në shumë konë. Cëla? Shti, dhe nga ishë ma qështë të kjo. Edhe s'pedim tekst. Po do të kjo me të më. Sa shumë pas ka përqenë. Po do të mjallë shumë e thonë, ha, po që si kjo. Oj, aj, nejse, edhe i koha do tekst shumë të mira, po veç avden është po pritoj. Jo bre, a njëre, jo bre, po pritoj. I bënë, i qëtëse, që doa se vita projektit e reja që ka jënë, se di që ju këshyri në i sen, a vëtëm, po, boj në i sen. Po ma si po më thu artist, artisti më du të me lënë në marë thryma, po këtëm që... Po ki marë thryma, që sa tu ka po që ki marë thryma? Jem të marë thryma, alo, lënë të marë thryma. Jo, më se... E atë spotin që e kina gjiru atë projekti që e bënë më atërë, dhe ato e kam e s'il me kanë këshumë najsë. Cëllë? Aj spotin që të rasha unë e ty me qadër. A, po, aj subo, po. Po, si ka nga po pritaj, avdin që është të spoti. Aj spoti shtu publiku, po e ka lion gjysë. Që se, oke, më s'ja unë. Po, ati s'kom pas dhe shu në faj. Të u shkrit. Pa hire. Jo, nashta, e bina Milotin Prishtin me e tu për një vjetë, me na plus spoti, a? Pa, i qëtash arroba me cikë që kom e punu edhe me një projekt që të me videoklip, se e kom bu qdo vjetë ka një atash me bu. Bile me bu një, po më një të mira. E di që s'ke qef më konë komercial? Jo, s'o që s'kom qef, po dy qysh nëse s'mësohën gjinja me ngu muzikë. A marrëvesh nëse gjinja s'mësohën me ngu muzikën tam, dy qysh sunë ndrojnë stilin e muzikës, dy qysh mishti gjinja me ngu. Sunë ishte në mezër? Jo, shtu që se cili stilin e vetë dhe abdën. Më nëshë me bu një konë nga më parë zotën? Për shamëll, po ju apet. Unë vjen keqë. Ngon parë zotën se e bëjnë një muzikë të mirë, ngon parë zotën... Jo, be, po, më nëshmi shti njerëzit me zërë me dëngu, a më kupten qysh. Ja të pëlqenë, ja së pëlqenë, dhe të jetë. Po, një anë është të bërë. Mu pëlqenë për vetën. E, që kesh të funë, qatë videoklipin Mu Shumen, në shtatë kujtuhet. A, Mu Shumen. Po, mëste asë i ma shumë. Po, halos që halos u realizu këtë teksti u kry, po... Edhe një anarë po këshyri me që ta muzikartë me bu një koncert. Një anarë se di kur bashkë, po jena... Një anarë pritët diska. Pritët, kështu një koncert mirë me buë. Nice. Me na i musafere, pa më posë qështu. Shumë qërë. Qa po dënë tjetër? Jo, vë qëta Mu Shumen aman bëni. A, po, këta, gjithë. Mu Shumen, edhe koncertit një anarë. Laj shumë, ku ju në skirta, më ka shkrujt. A pe bënë, po. Masi ta kryna emisionin, ta kënën Miloti Mu Shumen. Se s'pe publikojnë a këtë Mu Shumen. A një, u bubë Mu Shumen. Milot, faleminderit shumë që i ardhë. Faleminderit e pi juve. Faleminderit e Milot. Një anarë besoj. Se ta po këtë emisionin një 2 vjetë, po, a 3 që ki marrë, po. Edhe një anarë besoj që veç unë në maspari kam ardhë të ngu. E për Irmën zdi. Qa?
S'dia vjen kjo. Jo, s'vjen kjo. Ja, s'kova. Po, s'kova. S'kova me pas kokë. A pse koha shumë e vlerë për vaktin. Edhe, që ka ndodhë me Wiz Khalifën, s'tash... A, se një, mi do, ti kush o Wiz Khalifën. A, pse zhe, kush është taj. Që tiri ka një telefonë në stopit që amë shelëshe? A, pe dhe që kem të shku në bokë, se të tiri në stopit. A, po, ja s'pe di. Frajeri amë beru, ata qikën se në zhe. Wiz Khalifën, jo, se se më gaj, Wiz Khalifën. Në, është Khalifën. Ka ndodhë një diçka shumë, me të ja kanë... Kësha bashkë me fanë ja ka ngullë, po s'pë dija ja ka ngullë ajo. Wiz Khalifa kështu a.k.a. Kim Kardashian, që e thjeshtë. Op, me sex tape, po. Me ndjekëm storyn edhe këthejhemi pas taj me një herë me mua dhe me Arushën sëtë.